Afrona Dika në muajt e mjaltit me të dashurin e ri. Afrona Dika ka filluar pushimet në Turqi me të dashurin e ri. Ajo publikoi disa momente nga dorka romantike e mbushur me lule e qirinj. Ky është udhëtimi i parë i çiftit së bashku, mund të cilësohet edhe muaji i mjaltit për të dy. Kujtojmë që Afruna me të dashurin e saj, prej muajsh kanë filluar të bashkjetojnë në të njëjtën shtëpi. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.